Dhe jemi rikthyer në studio në programe të cilat i dedikohen zgjedhjeve lokale të 15 tetorit në Maqedoni. Sonte është debati për Kërçovën. I ftuar këtu në studio është Fatmir Deari, kandidati i Bashkimit Demokratik për Integrim. Kandidati tjetër nga radhët e VMRO-DPMNE-s, Vlatko Sajkovski, nuk erdhi në këtë debat, edhe pse ishte i ftuar, partia vendosi që mos ta dërgoj. Kështu që do të vijojmë me pyetjet e tjera. Përmendet administratën, përmendet që ishte e fryr, thatë që ka pasur më shumë Maqedona se sa shqiptar, por kur bëhet ky balans, ndoshta komuniteti i Maqedonas, përfaqësuesit e etnisë maqedonase mund të ndihen të lënë anash. Pse do duhet ta votonte një Maqedonas Fatmir Dearin? Çështja e papunësisë është një nga segmentet që preokupon shoqërinë tonë, apo një nga dimensionet e shoqërisë sonë, dhe padyshim nuk është e vetmja që kërkojnë qytetarët si zgjidhje për hallet dhe sfidat që kanë ato përballë. Pra, pushteti lokal ofron shumë shërbime në aspektin e infrastrukturës, zëptarit komunale, infrastrukturë shkollore, sport, kulturë, etj. Dhe duke marrë parasysh të gjitha këta, mendoj se janë argumente shumë serioze për punën tonë 4 vjeçare dhe me plot kuptimin e fjalës që të drejtohem edhe që bashkëqytetarëve të mi nga komuniteti Maqedonas, Turk dhe Rom që të votojnë kandidaturën time. Ju më herët prezentuat, po ka shumë argumente. Në të gjitha fushat që i përmenda që pushteti lokal është kompetent, se tani ka probleme nga më të ndryshmet që ne nuk mund t'i zgjidhim. Flas vetëm për komunën, pushtetin lokal dhe ka, do thot, për 4 vite krahasuar, mos ta teproj, po që nga pavarësimi i Maqedonisë se ka të bëjë me që nga viti 1991 edhe këndej, atë që e ndëgjoj, edhe atë që e kam përjetuar edhe më vetë siri në atë qytet, investimet që janë bërë 4 vite, për brenda 4 viteve mund të jenë më të mëdhaja se sa kjo periudhë që e përmenda unë më herët. Pra, si që thash, nuk është vetëm një bulevard, apo nuk janë disa rrugë dhe rrugicat të asfaltuara në qytetin tonë, por kemi organizuar një sër edhe aktiviteteve tjera sportive, kulturore në atë qytet dhe kemi investuar dhe në infrastrukturën nëntoksore, si shpërmenda, kemi ofruar ujin deri tek qytetarët, kemi ndërtuar kanalizime dhe ndërtojmë një nga projektet më të mëdha brenda shtetit që ka të bëjë me ujërat e zeza, dhe ky është stacioni filtrues, pra që do trajtoj ujërat e zeza, dhe kemi arritur ne si komunë të dëshmojmë se si administratë komunale jemi mjaft të aftësuar për të thithë pra mjete financiare nga IPA programi, dhe ne për fatin tonë të mirë brenda këtij mandati e përmbyllim dhe vendojmë në jetë dikun në fund tetorit po të njëjtin projekt. Po, dakor, po, kur jemi këtu, edhe pse mendova që nuk do t'i rikthehemi kësaj çështjes, për shembull, në ujësillësin e ish komunës së Zajazit është dashur të përfundojë në qershor, ju e promovoni edhe tani, sigurisht si një ndër projektet madhore tuaja, por në fakt është në fazën e tij akoma të fundit, nuk ka përfunduar. Ku qëndron problemi? Domethënë, po flisni për një projekt, ndërkohë që nuk ka përfunduar dhe qytetarët e dinë. Tani më lëni sqaroj. Ka të bëjë edhe me atë pjesën tjetër që thatë ju keni investuar më shumë në zonën prej nga vi unë, ish komunën në Sllomes, unë nuk e ndaj ashtu Kërçovën, Kërçova është e përbashkët. Jo, në këtë rast është direkt për çështjen për ujësillësin që ju e përmendët. Temat tona lokale që janë për dishmëri, ja e përmendet një nga investimet më të mëdha në qytetin, në komunën Kërçovës është ujësillësi ish komunës Zajazit, që ka të bëjë me fshatrat e pjesës Zajazit. Dhe një projekt të këtillë nuk kemi në pjesën tjetër, pra një projekt që ka vlerën rreth 2 milion euro, ku 800.000 nga ato janë siguruar nga Ministria e Ekologjisë e Qeverisë së Republikës Maqedonisë para 3 vitesh, dhe pjesa tjetër kemi arritur ne si komunë të investojmë nëpërmjet ndërmarrjes sonë komunale, dhe kemi siguruar edhe 300.000 euro nga Banka Botërore. Dhe pjesa kryesore e këtij projekti është realizuar përfundimisht. Dhe një nga vendbanimet, apo 3 nga vendbanimet që përfshin ky projekt, fshati Kollar, fshati Zajas Çelikaj, fshati Zajas Ukaj, vetëm se e shfrytëzojnë pra ujin e pishëm nga ky projekt. Nuk kemi arritur ta realizojmë në 100% në fshatin Drogomisht i Madh. Pra, kemi arritur kemi sjell ujësillësin deri në fshat, kemi realizuar një pjesë të projektit të rrjetit sekondar të fshatit, por fatkeqësisht 2 firmat tona duke shfrytëzuar mangësitë ligjore,
janë duke stërgjatur, edhe unë jam mjaft i shqetësuar, më shumë se 6 muaj, është dash të përfundoj, atë që duhet të bëj kryetari për realizimin e këtij projekti, e them me plot përgjegjësi, e kam bërë, kam siguruar 250.000 euro nga Banka Botërore. Kemi realizuar procedurën tenderike, po ja që na ndodhin edhe këto kapricio që ne duhet i presim, probleme gjyqësore, ankohu njëri në gjykatën administrative, ankohu tjetri në komisionin shtetëror, dhe ne jemi viktima edhe si institucion, pra edhe si qytetar. Po ju nuk në mandatin e ri nëse fitoni, a mendoni që do të arrini të përfundoni këto, apo qytetarët përsëri do ndeshen me situatë ku ju të keni premtuar, po gjërat mos kenë mbaruar? Zotin Azim ju them kështu. Ose janë mbaruar pjesërisht? Unë ju them kështu që as dua të diskutoj për realizim në mandatin tjetër. Absolutisht këto i llogarisit të përfunduara, me që pjesën tonë ne si komune kemi përfunduar. Puna e kryetarit të komunës siguroi mjete dhe të shpalli furnizime publike për realizimin e atyre projekteve. Dhe ne këtë e kemi bërë. Po tani na ndodhin këto probleme që hasim vështirësi nëpërmjet institucioneve tjera, ankesave që ndodhin me kontraktorët, dhe kjo në një mënyrë edhe vonon. Shpesh ndodh që të vonoj, por edhe njëri riteksoj. Për dikant ishte i pamundur realizimi i projektit të ujësillësit Zajazit. Për dikant. Ka pasur edhe media që kanë reaguar në për medjave, është bërë histori i puna e këtij projekti dhe ja tani edhe ky kryetar mendojmë që do thet disa fjalë, do të japi një deklaratë para medjave dhe do të vazhdojë të mbesi si e tillë. Në një moment para qytetarëve të vendbanimit të fshatit Zajaz kam thënë se nëse unë nuk e përfundoj këtë ujësillës, vi dhe ju më varrni litar për para këtij fshati. Dakord, është një lloj premtimi kështu brutal, megjithatë qytetarët mund vetëm mos ju votojnë. Kam qenë i bindur se do të përfundoj. Edhe unë e quaj të përfunduar. Dakord, votuesit do ta vlerësojnë këtë konstatim, po dua të rikthehem pak marrëdhënieve ndëretnike. Shpesh në komunikimin e komunës, komuniteti Maqedonas sugjeron ose mendon që komunikimi nuk ka qenë siç duhet, ka pasur mos përdërim të duhur, ndoshta të gjuhës maqedonase, duke pas parasysh edhe historinë tuaj personale, por edhe vetë faktin e ndryshimit të drejtimit të komunës nga Maqedonas në shqiptar. A mendoni që do të duhej të kishit bërë më shumë ose të tregonit më shumë kujdes për sentimentin e bashkëqytetarëve tuaj Maqedonas? Për të dhënë një argument tjetër, do më lejoni edhe pak të kthehem për të sjellë në vëmendje kërçovën para 4 viteve. Do thotë kërçovën para vitit 2013 në kuptimin e bashkëjetesës dhe problemeve me të cilat ballafaqoheshin qytetarët, edhe si rezultat apo pasojë e menaxhimit të institucionit komun, jo vetëm të pushtetit qendror. Siç e përmenda diskriminimin, përjashtimi i shqiptarëve dhe të tjerëve nga institucioni komun, nga administrata komunale dhe nga institucionet që është themelues komuna. Pra, mos harroni një zarfikës ka qenë i punësuar në sektorin e zarfikësve. Në ndërmarrjen komunale që ka mbi 210 të punësuar, apo kishte, ishin vetëm 10 shqiptarë. Para mendoni, në komunën e Kërçovës ishin 3 apo 4 shqiptarë, nga gjitha i numëri atyre. Dhe pra, dikush të ankohet sot se kryetari nuk ka përdorur gjuhën, dhe këtu problemi qëndron në vend tjetër sa që shohun. Fillimi i përdorimit të gjuhës shqipe nga ky institucion krijon përshtypjen mendoj kjo mund të jetë disa individëve nga pala maqedone se nuk përdoret gjuha maqedonase. S'është e vërtetë. Pra, në këtë rast, krahas gjuhës maqedone, përdoret edhe gjuha shqipe. Krahas flamurit të shtetëror, përdoret edhe flamuri kombëtar. Pra, s'kam bë asgjë gjë tepër, më shumë se kam realizuar ligjet që burojnë nga Kuvendi i Republikës së Maqedonisë. Dhe për të përcjell frymën e bashkëjetesës, do t'ua jap të dhënën e komandantit stacionit policisë Kërçovës, që e ka referuar para meje dhe përpara disa përfaqësuesve të OSB-s, dhe ka thënë kështu: për 19 vite që jam unë si polic, nga të cilat 9 vite komandanti i këtij stacionit policisë. Për herë të parë në qytetin e Kërçovës nuk regjistrojmë asnjë incident ndërmjet nxënësve të shkollave tona, asnjë incident ndërmjet qytetarëve shqiptar dhe maqedonas. Dhe kjo është dëshmia më e mirë
e punës son, e përkushtimit ton në kuptimin e zhvillimit edhe më tutjeshëm edhe respektit të ndësjell të qytetarëve të atij vendi që kanë jetuar me decenje dhe shpresojmë të vazhdojnë me decenje duke respektuar njëri tjetrin. Por ai respekt fillimisht duke buruar nga i pari i atij qyteti që e drejton. Dhe mendoj se padrejtisht mund të ketë paragjykime sa i takon asaj që unë nuk kam qenë i kujdesur për qytetarët apo bashkëtarët. Dhe ju mendoni megjithatë që keni ndërtuar ura, si me thënë, komunikimi me përfaqësuesit e tjerë, të grupeve të tjera etnike. Në këtë kontekst dua t'ju pyes. Të gjitha projektet nuk janë të realizuara, hartuara apo të planifikuara për një komunitet, në asnjë mënyrë. Ndërtimi i bulevardit qytetit, ndërtimi i rrugës 11 Shtatorit, ndërtimi i stacionit filtrues, ndërtimi apo riparimi i ujësjellësit të qytetit, ndërtimi i drejtësimit publik, rregullimi i segmentit të hyrjes Kërçovës nga kazerma e qytetit deri në dalje për në Strug. Me të gjitha vlerat plotësuese të atij projekti hortikulturës, ujitjes pika-pika, sistemit pika-pika që kemi vendosur, pra janë investime për të gjithë qytetarët e atij qyteti që jetojnë aty. A mendoni se për këtë arsye Lidhja Social-Demokrate nuk nxori kandidat? Si e shikoni këtë kontekst? Apo megjithatë janë disi pakte të palogjikshme në terren që ndoshta diktohen nga marrëdhëniet e koalicionit në qeveri? Unë nuk i kam informacionet e sakta se kush është qëndrimi konkret i Lidhjes Social-Demokrate të Maqedonisë, me që nuk kam dëgjuar në qëndrim nga zyrtarët, qoftë nga kryetari i asaj partie apo nga zyrtarët të tjerë. Po megjithatë, faktet dhe argumentet që në atë qytet qytetarët ndihen të barabartë apo barazia sociale është në rend të parë apo është prioritet. Se ju e mbani mend shumë mirë në zgjedhjet e kaluara kur kishte dy kandidat, në fakt kur Lidhja Social-Demokrate megjithatë u mbështeti një kandidat maqedonas dhe gjithë retorika e fushatës së Kërçovës u shndrua në një fjalor nacionalist. Tani këtë gjë nuk e kemi. Që lidhim muhabetit kokën. Po ndëgjove qytetarët e këtij qyteti 4 vite më parë, kryetarin apo kandidatin e atëhershëm që jam unë, e shikonin si njëri që vinte nga prizmi nacionalist, ekstremist, e kështu me radhë. Dhe brenda kohës, me qeverisjen e vitit të parë të mandatit tim, fillon dhe ndryshon ky qëndrim. Tani më, qytetarët dhe bashkëqytetarët Maqedonas me plot respekt që kanë për to, edhe ato që kanë ndërtuar në raport me komunën dhe me kryetarin e saj, janë krejtësisht tjera. Ato tani flasin për punën e kryetarit, pranojnë punën e kryetarit, bëjnë krahasime të atilla që punë apo investime të këtilla nuk ka pasur apo nuk mbajnë mend ndonjëherë në qytetin e Kërçovës. Asnjëherë se harroj në profilin Facebook të njërit nga qytetarët e Kërçovës e që jetonte përkohësisht në Shkup dhe thotë: për herë të parë në Kërçovë shoh një ndërtim. Për fat vokiqo gledam edhe ngradezhe bum. Që për mua ishte një sinjal mjaft pozitiv, një mesazh mjaft i qartë që fillon dhe mendësia fillon ndryshon në këtë qytet, pra fillon flet mbi bazën e argumentit dhe fakteve që ndodhin në brenda atij qyteti. Më duhet të them që në këtë kontekst mund të kishim një këndvështrim krejt tjetër të situatës, në qoftë se në studio do të ishte edhe kandidati i VMRO DPMNE-s, zoti Vlatko Sajkovski, megjithatë partia vendosi që ai mos të jetë prezent në këtë studio, kështu që do të mbesin këto deklarata vetëm nga një anë. Si e veçantë Nazim, po ja fatkeqësisht nuk ka pranuar, është personale, ne jemi takuar, kemi nënshkruar kodeksin e zgjedhjeve, ja kam uruar për kandidaturën dhe i kam premtuar që ne do të udhëheqim një kampanjë serioze, demokratike, në pajtueshmëri me të gjitha rregullat dhe ligjet. Një pyetje tjetër që vjen nga shikuesit, zonja Minire për shembull, pyet se kur jemi tek bashkëpunimet e mundshme, se si do të bashkëpunoni në qoftë se zgjidheshit si kryetar me këshilltarët e listave të tjera, sepse situata në Kërçovë është e tillë që
Partit nuk kanë shpallur kandidaturat të tjera, që në një farë mënyrë ju mbështesin, megjithatë kanë shpallur listat e tyre për këshilltar. Si e shikoni këtë situatë pas 4 vjetësh, zoti Dehari? Të kthejmë retrospektiv dhe do të kujtoj përsëri atë betejën e ashpër politike që u zhvillua për Kërçovën, atë fjalorin e kryeministrit atëhershëm Nikola Gruevski dhe pastaj reflektimi deri tek qytetari rëndonte edhe këshilltarët e kuvendit komunal. Dhe krijohej përshtypja që kuvendi komunal i komunës Kërçovës mund të jetë një nga kuvendet me problemet më të mëdha, me që do të niseshim nga ajo që ne në një mënyrë u përplasëm dhe vinim për herë të parë si shqiptar për të qeverisur në atë institucion. Por ja që ndodhi krejtësisht ndryshe. Unë mendoj se Kuvendi komunal i Kërçovës ka punuar mjaft sinqert, mjaft në mënyrë profesionale dhe ka trajtuar të gjitha problemet dhe pikat që janë propozuar nga ana e kryetarit në mënyrë profesionale dhe jo politike. Këtu i përfshi pra të gjithë këshilltarët edhe të VMRO-DPMN-s apo koalicionit atëhershëm bashkë me LSDM-n dhe natyrisht këshilltarët që vinin nga ne shqiptarët. Dhe në historinë e atij qyteti ndodh për herë të parë që një nga pikat më të rëndësishme që është, apo pika më e rëndësishme e një institucioni apo e një komune është hartimi i buxhetit. Dhe ne na ndodhi që gati se në çdo planifikim vjetor të buxhetit kemi pasur votim unanim. Pra, kjo ka qenë për arsye të punës transparente që kemi bërë ne brenda 4 viteve apo brenda 1 viti në mandatin e kaluar. Dhe duke u nisur nga ky parim i transparencës dhe pjesëmarrjes së qytetarët në vendimarrje, ne shpesh e përmendim, përmendin e të rinj duke qëndruar në shtëpi se kryetari duhet të jetë transparent apo kryetari gjithmonë duhet të ketë parasysh pjesëmarrjen e qytetarëve në vendimarrje. Nazim, ne këtë kemi bërë me plot kuptimin e fjalës. Pra, hartimi i buxhetit komunës Kërçovës gjithmonë o vëndu edhe në online internet për të krijuar qasje për të gjithë profesionistët e fushës së financave dhe të ekonomisë dhe ekspertëve të kësaj fushë, por edhe të gjithë qytetarët. Dhe pas asaj kemi organizuar disa ditë me radhë tribuna me qytetarët edhe në Universitetin Shtetëror Tetovës degët e disberzuara në Kërçovë, edhe në lokacione tjera ku qytetarët kanë ardhur, kanë bërë kërkesat e tyre, kanë dhënë mendimet e tyre, kanë dhënë idetë e tyre, pastaj bashkërisht po të njëjtat i kemi futur në kornizat e buxhetit dhe i kemi implementuar. Dhe do me thënë ju thoni që për shkak të transparencës subjektet politike do t'ju mbështesin. Bazuar në transparencën e punës së kryetarit, mendoj që këshilltarët jo vetëm të BDI-s, por edhe të partive tjera politike do t'jenë mbështetës të politikave komunale që ne do t'i drejtojmë. Duke që divergjenca të mëdha që shfaqen në komunat e tjera. Zonja nderuar, e kam pas psikologe në shkollë dhe kemi bërë një aktivitet përbashkët të dielljen e luleve, drunjeve, parqeve dhe do të vazhdoj që gjithmonë ta konsultoj, t'i marr mendimin. Ajo e di mirë që më ka pasur në zënës, unë jam një nga njerëzit dhe u personalizojmë, është një qytetare unë e pranoj që ka bërë një pyetje dhe më duket që ishte shumë legjitime në këtë kontekst, do dua t'ju pyes, a ka përplasje të mëdha mes partive politike në Kërçovë? Kërkoj vazhdimisht të kem njerëz rreth meje që dinë, kanë ide dhe bashkëpunojmë. A ka përplasje mes partive politike shqiptare në Kërçovë, ashtu siç e shohim në komunat e tjera? Duket disi më e zbet. Është kjo për shkak të situatës, ku megjithatë shqiptarët duan të kenë një kryetar shqiptar me çdo kusht, apo është e rreme? Fatmirësisht, Nazim, mendoj se në përgjithësi në Kërçovë kemi një situatë qetë. Kemi pasur atë që dëshmova nga institucionet kompetente, siç e thash, nga stacioni i policisë atij qyteti, por edhe kërçovarët, dhe unë mendoj që shumica e qytetarëve që mbështesin kandidaturën time, kjo krijon një ambient tjetër dhe fatmirësisht ne edhe si kërçovar kemi ditur gjithmonë që të respektojmë rregullat demokratike, të konkurojmë me vlera, por duke respektuar anën tjetër njerëzore. Në fund, dhe ndoshta jo rastësisht lash fushën e kulturës, sepse në të gjitha konceptet, kultura bashkon të gjithë qytetarët pavarësisht
nga etnia. Thuhet nga qytetarët në Kërçov se kalaja ndonë se është reguluar, nuk është shëndruar në një atraksion të vërtet sa çdo duhej. Praktikisht mund të ndodhë që të gjithë ata që shkojnë ose që kalojnë në Kërçov, megjithatë duke sikur nuk ka pse ta ndalen ta shohin Kërçovën. Gjithashtu shtëpia e kulturës nuk ka shumë të punësuar shqiptar, pavarësisht se është nën ministrinë. Do më falni, nuk është kompetencë komunale, duhet ta përjashtoni nga komuna, ndërsa po vërejtja është, këtë doja ta thoja, do të thënë dihet që është nën ministrinë, megjithatë ideja është ndoshta komuna do të mund të ndërtonte ura më të fuqishme edhe me këtë institucion apo programe të tjera për të rinj kulturore që komuna do të mund të bëj. Çfarë do të bëni në këtë kontekst? Egzagjeroj. Do thot komuna si shumë në përgjithësi qyteti ishte i fundosur në çdo aspekt. Mungonte filozofia urbane në çdo këndvështrim. Tani kemi krejtësisht një qytet tjetër në Kërçov. Pra, dhe në këtë prizëm edhe kalaja e qytetit gati se ishte shndruar në një deponi të egër të qytetit. Nazim, ndoshta ajo meriton më shumë. Kalaja meriton që ne të vazhdojmë ta ndërtojmë me vlera plotësuese, po megjithatë, nga hyrja e saj, ne kemi rregulluar pra nga shkallët që çojnë drejt te kalas, të gjitha shtigjet që çojnë deri lart janë të rregulluara, muret janë të rregulluara, ndriçimi publik i kalas është i rregulluar dhe mos harrojmë se një pjesë e kalas po ashtu i takon Ministrisë të Kulturës dhe në mungesë të kompetencave ne kemi vështirë të intervenojmë. Po megjithatë, për mua kalaja e qytetit vazhdon të betet një destinacion investimi dhe unë shpresoj që brenda mandatit të ardhshëm kalaja e qytetit ton jo vetëm që do të ketë interes në aspektin e vizitës për arsye të trashëgimisë kulturore, por edhe të jetë një vend ku pra do të gjallëj kulturën kërçovare dhe më tutje. Për të ndalur përsëri tek kultura, duke mbështetur të gjitha komunitetet, pra edhe romët, edhe turqit, edhe maqedonasit, Kërçova u shndrua një nga qendrat kulturore brenda këtyre 4 viteve. Dhe për këtë keni dëshmitar të pjesëmarrësve, personaliteteve kulturore nga Shqipëria, nga Kosova dhe duke krahasuar Kërçovën me Tiranën, Shkupin dhe Prishtinën. Dakor, sigurisht që ka dhe shumë probleme. Po, padyshim, kjo nuk është ajo që unë duhet të kënaqem dhe them që nuk është e mjaftueshme, por megjithatë unë përcjell mesazhet që i përcjellnin njerëzit, personalitetet e kulturës që vinin nga jashtë Kërçova apo jashtë Maqedonia. Po gjithsesi kultura mbetet një nga prioritetet tona për të mbështetur projektet e të rive, për më gjallëruar akoma qyteti dhe duke vlerësuar se kultura është një nga shtyllat kryesore. Në fakt jemi në fillim të fushatës, sigurisht që ju me bashkëqytetarët e tuaj do të vazhdoni të komunikoni. Ka edhe çështje të tjera që ndoshta i prekëm përciptazi ose jo aq sa duhet. Papunësia është kryesorja. Mos harrojmë migracionin, nuk e përmendëm fare, ka qenë një nga prioritetet e mia, komunikimi me migracionin. Tani më shihni shembull, mos duket e egzageruar, dy shtetet tona, Kosova dhe Shqipëria, kanë pasur ftesa edhe nga atje për modelin dhe punën që jam duke praktikuar unë me mërgatën shqiptare, pra një komunë e vogël, një komunë posa marrë dhe posa formuar, duke marrë parasysh që ishte në 5 vende e coptuar, arrin të ballafaqohet, të sfidojë gjitha problemet me borxhe dhe me cinizmin e ish kryeministrit dhe arrin të ushtrojë aktivitet në Zvicër, në Evropë dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Të vinë bashkëqytetarët bashkombësit padyshim siç ndodhi në valën me një valë të tillë si në 2013. Po unë riktheksova edhe më herët, nuk është vetëm një anketë e një televizioni për 5 minuta që mund të marrë mendimin e punës së një kryetari të komunës. Por është qytetarja që vlerëson në vazhdimsi, në kontinuitet punën e një kryetari apo një personaliteti tjetër politik dhe duke u bazuar nga kjo, unë vlerësoj dhe nga komunikimi që kemi pasur, nga bashkërëndimi i punëve dhe projekteve me migracionin që për mua kanë qenë shtylla kryesore dhe mendja më e ndritur që në një mënyrë ka marrë atë që ai duhet qytetit ton, unë vlerësoj se përsëri vulën e fitores e japin mërgjimtarët tanë. Dakor, siç thash, ka dhe shumë çështje, papunësia është kryesorja, e përmendëm e folëm. Një nga prioritetet kryesore, i punës sime, por mos harrojmë, në bashkëpunim, se nuk mund të zgjidhë problemin e papunësisë, e them jo për të kaluar veten time, por në bashkëpunim edhe me vetë qytetarët,
por edhe me pushtetin qendror, Kërçova të mbesi një nga destinacionet kryesore të investimeve. Këtë do ta shohim, A ne sigurisht do ky të është një bëjmë si premtim. institucion çdo gjë që është në duar tona dhe të pamundurën që të krijojmë mundësi për vendet e reja punës. Mbeten çështjet infrastrukturore, qytetarët përmendim në shtrim rrugësh të tjera, ka shtëpi të pa legalizuara madje edhe në qytet, domethënë këto janë problemi. Sigurisht nëse ju dëgjon vetëm juve marrim një anë të çështjes, siç thash, në këtë debat nuk ishte kandidati VMRO DPMNE-s Vlatko Sajkovski, sepse partia e tij vendosi një gjë të tillë, por krejt në fund, fatkeqësisht, siç them, kundër kandidati juaj nuk është përballë. Po çfarë gjë të mirë shikoni te ai nëse ai do të ishte kryetar? Unë nuk e kam njohur. E kam takuar 2 ditë përpara në qendër qytetit bashkë me bashkëpartiakët e tij. Dola nga një lokal me qëllim që ta përshëndes, se më thanë që ky është kundër kandidati. I fola, e takoja për herë të parë, i urova. Dje e takova me rastin e nënshkrimit të kodit zgjedhor për zgjedhje të lira dhe demokratike. Një figure pa njohur, nëse e zgjidhin qytetarët. Tani për të folur rreth asaj se kush do të jetë më i miri, unë përsëri them edhe nga gjithë kjo që fola unë, përsëri e them, nuk dua ta marr për bazë, por nuk dua ta merrni edhe ju si media për bazë, shumë më rëndësi është fjala e qytetarit, mendimi i qytetarit, jo për një kandidat për kryetar komune, por për gjithë kandidatët tjerë. Edhe në mandatin e parë, edhe tani në garën e dytë, për mandatin e dytë, e theksoj, edhe dua ta ritheksoj dhe të mbjellet në mendjen e çdo politikani, kandidaturat duhet të burojnë nga vullneti i shumicës së qytetarëve. Nëse në fundit, pavarësisht që partitë politike janë ato që garojnë për pushtet, bëjmë përzgjedhjen e kuadreve të tyre, megjithatë ne votohemi nga votuesit dhe jemi në shërbim të tyre dhe le të jenë ata. Edhe për këtë e them, nëse zotëri Vlatko Sajkovski është kandidati më i mirë për shumicën e qytetarëve, atëherë ai le të jetë në krye të asaj komune. Zoti Fatmir, sigurisht, kjo nënkuptohet, apo jo, do t'ju votojnë juve. Ju falemderit që ishit pjesë e këtij programi. Ishte të dashur teleshikues debati parë, cikli i debateve që televizioni Alsat do t'ju sjell për zgjedhjet e 15 tetorit, zgjedhjet lokale. Ky debat ishte për Korçovën, pra bashkëbiseduam me Fatmir Deharin, të ndihmuar edhe nga ju me pyetjet tuaja. Siç thash edhe më herët, i ftuar në këtë program ishte kandidati tjetër i VMRO DPMNE-s Vlatko Sajkovski, por partia e tij vendosi që ai mos të vijë në këtë program. Ju ftoj të ndiqni ciklin e programeve të tjera të televizionit Alsat, kurse bashkë do të takohemi të martën e ardhshme në të njëjtën kohë. Deri atëherë, mirupafshim. Për herën tjetër, nëse jam mysafiri juaj, do të sugjeroja që në mungesë të kundër kandidatëve ne kemi ekspert fushave ndryshme, mund të jenë pjesëmarrës në debat. Faleminderit.